Shiko, edhe edhe nëse edhe nëse keni pasur ndonjë O Alban. Edhe nëse keni pasur ndonjë rezervë për rendin e ditës, keni pas mjaftueshëm kohë që të kontaktoni zonjën Vokshi edhe të kishit diskutuar. Por ta lësh për të diskutuar. Vëmendjen mos ndërhyni. Ta lësh për ta diskutuar këtu rendin e ditës, ne e dimë gjithë që nuk është fare normale. Nuk ka mbledhje për cilën mos përcaktohet rendi i ditës përpara. Pse? Se do përgatitesh për diskutuar. Po më ke dy javë, ke dy javë, atëherë me qëllim e keni lënë një replik. Të bëj replik, lutem. Kjo që unë mendoj që të vazhdoj me rendin e ditës tani edhe mos. E përcakton neni 32.2 rendin e ditës, e përcakton neni 32.2 përcakton rendin e ditës. Ta lexojmë. Ta lexojmë. Po se keni kërku për procedurë, pra ta kalojmë procedurën, si thoni, kalojmë të rendi ditës, kanë kërku gjithë deputetët tuaj. O Alban, vetëm një minutë. Zoti Vasile. Neni 32.2, mbledhjet e komisionit thirren nga kryetari. Ato mund të thirren me kërkesën e jo më pak se 1/4 e deputetëve të komisionit, duke përcaktuar në kërkesë dhe çështjet që do diskutohen në mbledhje. Tani o jemi në kurs analfabetizmi o jemi po do po faleminderit zoti Vasili, si duket konflikti i interesit i ka bërë që të acarohen dhe të mos i lexojnë ashtu siç duan. Zonj, po ja lëm zonjave përpara se kanë kërkuar, lutem. Po folëm tre andej. Folëm tre më. Një, dy andej, dy këtejta. Zoti Spahu, zoti Vasili. Jo, si e pashme tje. Atje. Në që se ke i nga po të jo, ti nga...